Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu wa sallam wa baraka al Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Falëndimin të si takohet me Allah subhanahu wa taala, që ati po xhirom që të lavdroj dhe të bekoj dërgumin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen, shokët dhe gjithë ummetin e tij të vëzhgjidhur. Të ndër vëllezër, ekzistojnë disa studime që bëhen në raport me identitetet e njerëzve, të kombeve, të fisëve, të preardhjeve kështu me radhë. Dhe shumë prej tyre kanë target të ndryshëm studimin, kuptimin e kornizës studimore. Për shembull, dikush që studion anën e vjetërsisë së një komponenti tek identiteti dhe rrëdhëmisht pastaj me përcaktu kush janë këta. Dikon tjetër për shembull e përcaktojnë ose studiojnë sa është autentike një vlerë e caktuar që e përbën identitet, edhe rrëdhëmisht pastaj me e gjyku ose me vlerësu. Diku tjetër për shembull analizohet shumë pjesa e vlerave dominante dhe pastaj domethënë i jepet. Për shembull, nëse studiohet një komp edhe shikohet tek identiteti i tij për shembull dallimi mes gjuhës edhe dallimi mes kulturës. Kultura është më relative për arsye se mundet me ndrua në dekada dhe mundet me dallu për shembull në bazë të brezave. Ndërka gjuha mundet të thonë kjo gjuhë që 500 vjet, domethënë si identitet është më i vjetër, domethënë gjuha. Ose dikun analizohet për shembull sa është autentike, për shembull tek racat shikohet për shembull gjenetika. Ose për shembull tek dukja, për shembull analizohet dominanca. Nëse neve dikush na studion neve si musliman ose çfarë shena çtu, edhe do më na përcaktu për shembull shka e vjetër te na, shka është autentike te na, shka është dominante te na. A përbën feja Allah subhanahu wa taala? Nëse përbën feja Allah te barekuhu taala në përcaktimet e tona, në identitetin ton, në ngjyrosjen ton, nëse përbën pikërisht këtë pjesën që më e madhja, më e shpeshta, më dominues janë tek ne është feja Allah te barekuhu taala. Me mas shumë të autenticitet, kuptimin e palëkundshmërisë edhe preardhjes pa kontestueshme është feja Allah subhanahu wa taala. Po edhe në aspektin e vjetërsisë, që domethënë ne jemi duke ndjek një domethënie dhe një vlerë e cila nuk është që ka dalë para 2 javë dhe para 2-3 vjetëve. Është domethënë prej kur ekziston domethënë njerëzimi dhe Allah subhanahu wa taala domethënë e ka udhëzuar njerëzimin nëpërmjet domethënë shpalljes. Ndaj, kisha pas dëshirë në vizion në hyrje të kësaj ligjërate që fetaria jon nuk është moment, nuk është domethënë simpati, nuk është emocion, nuk është ndjenjë. Fetaria jon është metodologjia e jetuarit të jetës dhe të fesë. Do thonë sistemim i jetës dhe sistemim i raportit ton me, domethënë me Zotin. Kur na kësaj e kuptomi domethënë fenë, kur na kësaj e kuptomi fetarin ton në raport me Allahun subhanahu wa taala, i bie që nuk mundesh me ndërtu metodologji me hamendje. Domethënë njëri i cili dje ka qenë hidhruar dhe ka marrë një vendim, sot është i gëzuar dhe ka marrë një vendim tjetër. Nesër është e paparashikueshme të shmunot më kanë në emocionet e tij dhe merr një vendim tjetër. Ky s'ka metodologji. Ndërka që ai i cili ka metodologji, ai nuk i ndërton metodologjia mbi hamendje, nuk i ndërton mbi emocion, nuk i ndërton mbi rrethona, po i ndërton mbi një burim. Këtë rast, çish është e mundur na keq që tu mi pas një par mendime? Çish është e mundur na keq që tu mi pasën një par prioritete? Çish është e mundur që tu na sot keq mi pasën disa farzë të njëjta? Se burimi i metodologjisë është i njëjti. Këtë rast burimi është domethënë shpallja e Allahut subhanahu wa taala. Allahu shpëlbeft xhallar të nderuar hoxhën Bejtullah dhe hoxhën Shpend që trajtuan temën madhnimi i shpalljes në kuadër të Kuranit dhe Sunetit, kuptimin çish Kurani dhe Suneti na ka kallëzuar me madhnu shpalljen e Allahut subhanahu wa taala. Unë kam një pjesë tjetër, mirë, po kisha pas dëshirë të analizoj një fakt, që lidhja jon me Allahun subhanahu wa taala fuqishëm është e lidhur me lidhjen tonë me shpalljen e tij. Sepse nëse nuk e kena fuqishëm të lidhun lidhjen tonë me Allahun nëpërmjet shpalljes, shumë i bie që është lidhje logjike, shumë i bie të jetë lidhje emocionale, shumë i bie të jetë lidhje ndoshta shumë e ngjashme me të tjerë. Ndërka lidhja jon pse është absolute dhe garanton xhenet, sepse është lidhje me Zotin nëpërmjet kumtesës së Zotit dhe diskursit të, domethënë të vetë Zotit. Sepse Islami vëllazni nuk është fe e aforizmave, nuk është fe e teksteve që recitohen, është fe e diçka që përkthehet të realizohet. Edhe diçka për shumë të më përkthyer më realizohet, do të më konë shumë e palëkundshme. Për më konë shumë e palëkundshme, do të më pas një burim shumë të sigurt edhe absolut, edhe rrëdhëmisht pasaj pe atij burimi të absolut më përkthy feja Allahu te barekuhu taala në praktikë dhe më jetësu saktësisht. Na kena akide e cila shfaqet në jetën tonë. Na kena rregulla me të cilat jetojmë për ditëshmëri dhe e kena një lloj fetarie e cila ka kaluar tek ne në identitet që përbën madje edhe veshjen, po sikurse veshemi me kostumet e tona. Domethënë, nëse kisha pas të drejtë me thjeshtësu ligjërimin deri në këtë shkallë, për shembull, nëse ti në një moment caktuar nuk mendon me vesh një rrobë e cila nuk shkon për numrin tan, apo domethënë, në një moment as për hajgare nuk e kishe vesh, apo që ashtu do të më pru punën që domethënë e vetmja rrobë, e vetmja ngjyrë, e vetmi stil që neve na përshkon, edhe na përshtatet, edhe o për neve,
Unë që ka thonë Allahu te barekuhu teala në Kur'an dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam domthonë në sunetin e tij. Ndaj na besojmë që çka fesh Allah e ka shpallë dhe çka Kur'ani, çka sunet që ka shpallë Zoti i Madh, realisht e kanë jetësuar më së miri selefi jon. Të parët tonë të mirë, sahabët, tabiinët dhe tabiinët, ndaj kisha pas dëshirë që këtë madhnimin e shpallës tek selefi, teksa e ndëgjoni këtë ligjrat me menuar që jemi duke folur nga dy kuptime. Qysh e kanë pa madhështore Kur'anin në sunetin, është se ka shumë asi ti çyet e pa, sepse shpesh për shembull na ligjërojmë disa tema për t'i treguar njerëzve diçka, po ti nuk i të pa si të tillë. Edhe rrëdhëmisht sado që ti më madhështore, ky nuk ka të pa diçka të tillë. Domthonë, madhnimi i Kuranit dhe i Sunetit, madhnimi i shpallës tek selefi që kanë pa madhështor, dhe pastaj çysh kjo ka prodhuar respekt ndaj Kuranit dhe Sunetit. Sepse kjo është raport reciprok. Çaq më shumë që e madhnon Kuranin edhe Sunetin, çaq më shumë e respekton. Ose çaq më shumë që është dikë i cili është duke respektuar Kuranin dhe Sunetin, çaq më shumë i vjen që është duke madhruar shpallën e Allahut subhanahu wa taala. Sa këto janë dy anë të një monedhe. Do thonë përcaktimi jot në raport me shpallën, o raport madhnim respekt. Është në raport madhnim respekt dhe ky madhnim dhe respekt është relativ. Për kuptimin për shembull të dikush shtohet madhnimi shkaku i dijes, dikush shkaku i fitrës, dikush shkaku i ibadetit, mirë po duhet të shtu madhnimi. Si të shtohet madhnimi, i bie që shtohet edhe nënshtrimi dhe respekti ndaj domethënë shpalljes së Allahut subhanahu wa taala. Dhe piknisja e këtij madhnimi pikërisht ajo që përmendën domethënë xhallar të nderuar, pikërisht ajo ndjenja e parë që ty do të më shoqënu takon teksa flasmina për shpalljen që prej kujt vjen. Pse po e do të më nënvizu këtë, jo që të jetë një përsëritje nga ajo që është thonë. Për arsye se nëse teksa jam duke folur që tash ti e prit mos ta përmend ai fjalë dikujt pimam ta vjen diçka interesante apo. Ndërkohë nuk ka të shoshnu ndjenja e madhnimit që ka dalë si natyrë për fjalët e Allahut, i natyrë për fjalët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, për shtat kaqejve. I natyrë për diçka që për të janë krijuar qiell dhe toka, për të që njerëzit kanë mundur në xhenem se kanë respektuar Kur'anin dhe Sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, me e ndje madhështin prej kujt ka ardhur. Me ndje madhështin. Për këtë momenti kur ti e ndjen. Kur arsye potencova në ditë para disa ditëve në një ligjëratave me vllazënit të rrethit ngushtë, domethënë kjo pjesa që mënyra se si ne respektojmë mezhlisin e ilmit ose mënyra se si respektojmë Kur'anin dhe Sunetin, kjo ka të bëjë kit me mënyrën se si ne na të edukuam. Për arsye ata plesht që kush i men prej gjenatave juaja ose ajo që i keni dëgjuar për shkak ata plesht që kanë bërë shumë pyetje, a ban me moj çështu mushafin, a ban çështu mi drejtu komt, a ban çështu mul mezhlis. Arsyeja pse domethënë i kanë bërë këto pyetje, jo pse ata janë edukuar gabimisht me diçka tjetër. Është e qartë. Thjesht kjo ka rrjedh prej madhnimit që kanë bërë Allahut. Ata kanë menuar që kur përmendet Allahu i na të folë diçka të madhe. S'mundesh me mu fol për Allahun e ti mu kanë të lut një lojë në telefon. Është e qartë. S'mundet mu kanë njëri domethënë të fol për Rabbul Aleminin që ka krijuar qiellin dhe tokën, nesër të merr në llogari, edhe të menuar që kjo është muhabet që unë knena ngoj ajete, knena lexoj do mesazhe, knena bëj scrollin diçka në telefon e kështu me radhë. Kjo veç vend se zemra nuk do të madhnu Allahun. Domethënë na duhet të mu bë të drejtë për drejt, nuk kena nevojë me rrejt vetëm. Domethënë që kjo gjendje që sa fetaria, që çdo koft nan fe, lum feja që na ka. Kjo është idiotlëk. Se lum ti që ki feja, jo feja lum që të ka ty. Shka kush je ti mas pronti? Kush jamone mas pronti? Allahu subhanahu i ka pas miliarda dhe miliarda të tjerë rob krahas nesh. Po sa që ti zvetënohet madhnimin ndaj Allahut, domethënë kjo tregon se rroja është e keqe. Rroja është e keqe, se rroja e mirë madhnon Allahun. Domethënë uji i mirë, çfarë fruta nxjerr? Të shishme. Çka është e shishme në fe? E shishme në fe është ku madhnohet Allahu, madhnohet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, madhnohet Kurani, madhnohet Suneti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. E sidomos kjo ndjenja e madhështisë i na të fol për Allahun dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, do të na dhoni ndjenjë të sigurisë që çtu e kena udhëzimin. Çtu e kena të sigurtën. Sikur thonë shkëlqësimet e mia, kushdo i cili mundohet me gjet hallakat me këshyr, jashtë Kuranit të Sunetit mu drejtu. Jashtë Kuranit të Sunetit marrë të disa kuptime, thotë kjo nuk e largon ndryshe vetë se thotë lem yezet illa bu'da, veç ka me largu prej Allahu te barekuhu teala, edhe ka me largu domethënë prej udhëzimit. Kush ka më shumë fat për udhëzim edhe për shtim të udhëzimit dhe përfitim nga shpallja e Allahu te barekuhu teala, është ai i cili ka zemrat më të mira. A janë ata të cilët i kanë zemrat më të pastërta? Janë ata zemra më të gatshme për mu mjell madhnimi për Allahun dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dai Abdullah ibn Mesudi sikur se shoni Imam Ahmedi në rivajetin që Sheikh Shuaibi thotë që është hasan, kur tregon se Allahu i ka këshyrë zemrat e njerëzve, edhe ka pasur zemrat më të mira në zemrat e sahabëve dhe i ka zgjidhur me kon shokët e tij. Kuptimin që ata nuk janë zgjedh për rac, ata nuk janë zgjedh për gjeografi, që aty kanë qyllu afër Mekës janë kon. Jo, zemrat më të mira janë kon tyne.
zemrat më shumë nga dëshmërimi në nështru Allah, zemrat më shumë nga dëshmërimi në nështru pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me marr seriozisht fjalën e tij, me jetu me fjalën e tij, me dhënë jetën për fjalën e tij, me dhënë gjithçka për këtë fjalë dhe kanë merituar më kon sahabët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për arsye kjo fjalia shpesh e përdorim ti shmikon vaktin e tij. Po ti më pas kondosh as i kish merituar. Se çka zemër ti s'kish pas zemër tjetër. A po kuptoni çfarë fjali është? Domethënë ti e ke merituar çket kohë. Ti edhe unë kena merituar çket kohë, se me pas merituar diçka tjetër, Allah azza xal s'na kish bë pa drejtësi. Na kish lënë vakte Abu Bekrit e ato merit të sahabëve të tabenëve. Jo, po ato zemra janë kon tjera. Nuk janë kon ato zemra që sot do të mingu 10 derse për me mujtë domethënë me pas pak vëmendje për Kur'anin. Mingu 20-30 seria me pas pak vëmendje për disa ibadete. Domethënë çaç kena zemrën. Të selefin një herë ka tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam u ndresh për ta jetën. Ai tjetër një herë ka shkuar ka nguni ders dhe u ndresh për ta jetën. Ose tërbia e selefit me bën na vesh një 10-ën e tërbijës së selefit me shtim për Kur'anin dhe Sunetin. Nuk besoj avem mo dikush nders. Nuk besoj mo që vend dikush me mësu Kur'an. Qasi mendjemallësia dhe krenaria dhe mburrja dhe nefs kena në raport me, domethënë me shumë tema që nesër e kishmi bë gabull, me sakrifiku dijen e Kur'anit dhe Sunetit. Amë jo domethënë na me na nxjerr dikush në një saf që rre çështu, ulët çështu, ngo çështu se çështu madhnohet Kur'ani dhe madhnohet Suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dai dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Thonë Allah subhanahu wa taala, kush i madhnon simbolet e Allahut, që kjo ka zemrën e mirë. Kush i madhnon simbolet e Allahut, a ka simbol më të madh të Allahut se sa shpallja? A ka diçka që çon me menu për Allahun se sa Kurani dhe se sa Suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kështu që këta zemër mirë janë të edukuar me madhnu shpalljen e Allahut subhanahu wa taala. Keni vëmendjen tek selefi ka qenë madhnimi deri në ato drejtë që nas nuk e menumi që hinren. Për shembull, Ali radiallahu anhu transmetuar thot munonu thot edhe gojen me pastru para se me lezu Kur'an, para se me përmend ajete dhe hadithe. Do më kuptimin që këtu është një lloj komunikimi që duhet me e shtur respektin për fjalën e Allahut subhanahu wa taala, madje duke përdorur misfakun thjesht se kemi lezu Kur'anin ose pse kemi përmend domthon fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ose rregulli i përgjithshëm i fesë që Kur'anin mushafin nuk e prek veç ai që është i pastër. Kjo është meseleve që na domthon ku bashkore kena shpërfill skajshmërisht. Se ekziston një mendim këtu dhe një mendim atje, mirë po fundja nuk ka të bëjë kjo me mendimin, ka të bëjë me mentalitetin, apo e ndjen madhështor që duhet me marr avdes për me prek mushafin, apo e ndjen madhështor, domethënë se këtu nuk janë rregulla thjesht. Imagjinoni domethënë selefi ka ardhur në transmetimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që sahabët kur kanë shkuar në betejë dikun, ku kanë pas me luftu me armikun, nuk kanë marrë mushaf me veti. Domethënë se elbet me bë, mendol që e hupmi betejën ose ngatrohet domethënë beteja, mos t'i bie mushafin në dorë të pabesimtarëve. Domethënë madhnim deri në çat drejtë, kena me lezu Kur'an çdo javë, çdo ditë, veç sa na dimi përmend, mos me marr mushafin se po i bën domethënë dorë dikujt prej domethënë pabesimtarëve të ndyt. Ndaj Allah subhanahu wa taala i ka edukuar kësaj selefin edhe këtë besimtar të vërtetë që Kur'anin me pa domethënë me madhështi, Sunetin me pa me madhështi. Ndaj kur ka ardhur dikush te Said al-Musayyib dhe ka kërkuar mja kallzoni hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe u kanë i lodhën për angazhimeve të mëdha, edhe thot të paktën më ulni, pastaj u kallzoni hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thot inni akra an uhadditha haditha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ana muttaji, thot domethënë nuk e baj boll, thot shtrit me kallzoni hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ose dikush shkon e pyet Abdullah Mubarak për një hadith edhe e pyet kështu si udhës tu hecën, thot hadha laysa min tawqiril ilm. Ka thonë çka dije nuk mallnon çështo. Tu duhet më ul, duhet me shfaqën respekt, duhet me shfaqë domethënë madhnem, se është fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thot unë më ta kallzu udhës, po nuk është domethënë formë për formave të domethënë madhnimit të dijes që është për Sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Qatada thot u ka një ushqim që ka kundërmuar shumë erë. Thot prej kur ja kom nis më mur me elm, kur thot më ato ushqim se kom hungur. Se kom konsideruar si shpërfillë ndaj ajeteve dhe haditheve që kom i citu pastaj. Ndërkohë domethënë mundet me kundërmu domethënë erë të keqe ose mujahidi sigurisht se domethënë është transmetuar, ka thonë madje kur dietu lezu Kur'an, edhe hapjen e gojës mos gabo domethënë me e konsideruar si diçka të zakonshme, hapet goja nalesh nuk i reciton fjalët e Allahut subhanahu wa taala sepse nuk është respekt për fjalët e Allahut te bareke ve taala. Çta njerëz që kanë pas den çka drejtë. Çka jo merrmeja, çka kanë pas temat e tjera. Për shembull, çish mundet me pas për shembull ndërtimin e vet përcaktimit ton në temat e mëdha edhe të jetës. Domethënë, tek shpallja e Allahut subhanahu wa taala, tek Suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk ka ekzistuar një lloj mendësie për me pa që dikush duhet me të bind me mor Kur'anin, me të bind me mor Sunetin. E keni parasysh apo domethënë, për shembull, sot duhet më kanë një hoxh orator me ta mush menjen me mor hadithin. Sot duhet më kanë një hoxh shumë domethënë të shpjegoj interesant një hadith, edhe të me mor hadithin. Po kjo është domethënë përbuzje e burimit, kjo përbuzje e shpalljes, kjo përbuzje madhështisë së Kur'anit të Sunetit.
Do thonë edhe me ta thonë dikush me bebzim, edhe me ta thonë dikush me zonin më të trishtueshëm në tokë, me ta thonë dikush edhe me oratorinë më të dobët në tokë, nuk ka të bëjë me kush e thon. Kush e ka thonë, domthonë nuk është kush duke transmetuar, ka të bëjë kush e ka thonë, është Allahu te barekutaala, është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kryesia El-Humeidi thotë, një herë thotë e kom dëgju Imam Shafiun të e kallzu një hadith, edhe pastaj thotë i kom thonë mas e kallzu hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ata akhudhu bihi, thonë a e ki meselën në fik në bazë të hadithit, e pastaj i thotë ti apo më shem mua që më do të pini kishe, më thon mua ti e praktikon këtë hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do thonë çish është e mundur ti me nxjerr në dilemë që a jam duke u ndërtuar meselën mbi hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ose dikush tjetër çështu i ka thonë a ki meselën bazë të hadithit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë a ka ndaj tokë që mundet me bë vend, a ka ndaj vend që muj me gjetën ku muj me shpëtu pi dënimit të Allahut, nëse guxojnë me menu me fol ndryshe, jashtë domethënë sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ata të cilët i kanë këto lloj çësjesh, me mallnu shpallin edhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, realisht pastaj domthon i injorojnë mendimet e tjerëve, mendimet e veta dhe edhe prirjet e veta. Për arsye për shembull, ka ardhur dikush prej Yemenit Abdullah ibn Abbasit, edhe ka pyetur për meselën e puthjes së gurit të zi gjatë ritualeve të haxhit dhe të umrës, edhe Abdullah ibn Abbasi i thotë është sunet me e puth. Domethënë thjesht i ka thonë atë çka duhet, pastaj ato dispozitat lehtësuese kur njerëzit nuk kanë mundësi, ato janë domethënë në radhë të dytë. Edhe vjen edhe i thotë ibn Abbas arajtin zuhimt, arajtin ghulimt, ja, o ibn Abbas, po nëse ka shumë kallëvllak, po nëse nuk ka mundësi, edhe Abdullah ibn Abbas i thot, da arajte fil Yemen, thot, merret që ketë nëse, edhe gjuja në Yemen, shko leje në Yemen atë vend, domethënë kur vjen me mësu suneti, merret çibe mas mirë, merret çish duhet. E pastaj a ki mundësi, as ki mundësi, mos e nis me të parën ti me interpretime. Mos e nis me të parën, domethënë me potencialisht domethënë çysh mos me mujtën, domethënë me praktiku edhe me realizu, e mos flasim më ignorim të mendimeve të tjera, edhe pse kjo te sahabët te selefi është transmetuar atje edhe dikun që neve nuk na rrok në mendje. Sikur që ka qenë meselja për meseleve të haxhit kur e kanë pyetën Abu Bekrin edhe Omerin, e ka pas një mendim tjetër, Abdullah ibn Abbas e kanë transmetuar hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se cili është haxhi më i mirë, e ata kanë thonë po Abu Bekri dhe Omeri ka thonë kështu. E pastaj Abdullah ibn Abbas i ka thonë po ju shoh që keni më shkatërru. Unë më them ka thonë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ju po më thoni ka thonë Abu Bekri, edhe ka thonë Omeri radhiyallahu anhuma. E çka në vëllezër, si vëmendja që nis përejte, domethënë se si me e pa që prej ka po vjen. E pastaj se si mu ul, se si me madhnu, se si mu pastru, se si domethënë me shpërfaq respekt të kështu me radhë, kjo pastaj ja merr meja se çta njerëz kanë domethënë ngurrim ju përgjigj Allah dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Duhet më menu shumë këta ka dal më mushmenja për më përgjigj Allahut edhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Daj domethënë e kanë pas përgjigjen e shpejtë. E kanë pasën përgjigjen e shpejtë, sigurisht e shonim Imam Bihaqiu me sanad sahih për Thabit Aipi Abdurrahman ibn Abi Lejles, ku Abdullah ibn Rawaha u kon të ardhën të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në ders saksisht në xhami, edhe domethënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kon t'u drejtua atyne që i ka pasur në xhami dhe i ka thonë uluni. Edhe çiket llafe kanë prej jashtë domethënë Abdullah ibn Rawaha, edhe ashtu ul jashtë. E pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe pse nuk ju ka drejtuar atij realisht, ju ka drejtuar atyne që kanë qenë të pranishëm, po e ka dëgjuar domethënë në atë zonin e fundit që ka mujt me nije për jashtë, domethënë zonën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe ashtu pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë zadakallahu hirsan ala tawa'iyati llahi wa tawa'iyati rasuli. Allahu ta shtoft këtë kujdes që e kemi ju përgjigj Allahut edhe më përgjigj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ose ai sahabiu që ka gjuajtur nozën ka thonë se marr kurr, edhe pse ka mujt domethënë me morë edhe me përfitu, ka thonë e ka gjuajtur Resulullah sallallahu alaihi wasallam, nuk e marr domethënë nuk vën shprehje. Ose hadithi e Enesit radhiyallahu anhu kur kanë te Abu Talha kur I kanë marrë me derë domethënë burit e alkoolit e kështu me radhë, as më tepër që kjo e alkoolit zakonisht të dietar përmendet pikërisht shkaku I varësisë, se shpesh njerëzit kur vinë me tregue domethënë ngurrim tek përgjigja ndaj Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ne na mësu çështu, ne na rrit çështu, rrethjo çështu, rrethonet janë çështu. Njerit që ka varësi për alkoolit, është një pjesë varësive më të mëdha që mundet me ekzistuar në jetë. As më tepër nëse ajo kon e trashëguar me babë babgjësh, apo kur vend domethënë bindën te Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, vend domethënë me njerë përgjigje, ose ajo e sahabeshave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ju kanë përgjigj për çështën e xhabit, sigurisht është hadithi I Umm Salamës që janë përgjigj domethënë me njerë që ka zbritën ajeti edhe çaty për çaty kush ka pas një pelerin ja ka dhënë teatrës për më shumë mblusa më shpejt, ose rasti I asaj vajzës së re kur vën sikur se shonim Muhamedit muslimin e tipit Imam Muslimi pe Abu Barz al-Islamit kur vën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e lypa atë vajzën jo për vete po e lyp për Xhulebibin, e pastaj domthon familja bashortja
saktësisht nana e vajzës nuk ka qef për Xhulejbibin, se nuk ka qenë fisnik, nuk ka qenë domethënë njëri i arrir i shoqënisë, ka pas qef më kon gruaja Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam, e pastaj domethënë e kthejnë fejesën ose e kthejnë kërkesën për fejes, derisa dalë e vajza thotë ataruduna ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam amrahu, kanë çysh keni ardhur çat derexhe. Ju me guzu domethënë më ja kthy urdhën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, realisht domethënë ka pas vajza drejt mos mu veju, ka pas drejt familja, domethënë kuptimin e përgjithshëm që të lira, po doni me dhon apo nuk po doni me dhon, mirë po veç fakti që ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ajo ka qenë edukuar që zguzon me menu çështu. Zguzon me menu për shemb apo do nuk po do. A ka thënë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ti dush me kry. Për arsye, është e rëndësishme që mos i ka ra, domethënë fe innahu lam yudayyi'ni, dinë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk më lë me shku poshtë. Domethënë am ka zgjedh më kon gruaja filanit, nuk ka këtu humbje. Domethënë kjo rregull i përgjithshëm i fetarisë, ku ka sunet s'mundet me humb njeri. Ku ka sunet nuk mundet, domethënë suneti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nuk ka predispozit për me humb. Është e rëndësishme në transmetimin ka në vëllezër që mos i bësh shehit Xhulejbibi, kjo met e re vej. Met shumë herët domethënë vej. Mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkaku i kësaj bindje që ka pas më përgjigj shpejt, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bënë dua, Allahumma sub alaiha al-khayra sabba. O Allah mloje me hajr. Mbuloja, shloja hajrin kështu vërshim. Shloja, vërshoja hajrin. Domethënë kuptimi që është sikur që ka ardhur, domethënë lutja është domethënë kur vën hajri pitanonve, kur snolet hajri. Thot wala taj'al 'ayshaha kaddan kadda, kur mos ja ban jetën të munimt. Kur mos ja ban me pas gajlën jetë. Edhe pse i ka ndruar jetë Xhulejbibi shumë herët, edhe e kalon të veja, thot Thabiti, thot fama kana fil ansari ayyimun anfaqa minha, nuk ka pas gru në mesin e sahabeshave që ka dhënë më shumë. S'ka pas kur gru që ka, se njeri për me dhënë të me pas mundësi. Qysh ja ka çelë Allah rrugt, pa kon me burr, pa kon me, domethënë me krye familjar, me pas çat shumë mundësi, më kon gruaja që më shumë ti ka dhënë Medinë. Vetë se domethënë bereqeti i qesaj, pasimit të shpalljes, pasimit edhe respektimit të madhnimit të shpalljes. Ndana e mormi si rregull të jetës së përgjithshme. E mormi një rregull në fetari. S'ka jetë më të bereqetshme. S'ka domethënë familje më të bereqetshme. S'ka vëlla musliman më të bereqetshëm. S'ka motër muslimane më të bereqetshme. S'ka fetari më të bereqetshme se një fetari që dominohet për çdo kuptimeve që bëhet fjalë për Allahun dhe pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, bëhet fjalë për fjalët e Allahut dhe fjalët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe duhet mu gut me u bindur Allahut edhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. E shohim Ahmedi prej Ali ibn Zeid thot: "Balagha Mus'ab ibn Zubair an Arif al-Ansar shay, fa hamma bih." Thot Musabit radhiyallahu anhu teksa ka qenë, domethënë Musab ibn Zubairi teksa ka qenë domethënë në post, ka mbërrit që ai përfaqësuesi i ansarëve e ka bënë një fargabimi edhe ja ka mbledh bet. Ja kam lidh be domethënë Mus'ab ibn Zubairi, derisa vjen Enes radhiyallahu anhu thot istausu bil ansari khaira. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sillnu mirë me ansart. Ai që sillet mirë ose ban mirë për ansarve, pranojeni të mirën. Po në kohë që dënjoni pyetjen e gabon, ka përsënë, mos u merrni shumë me gabimet e ansarve, thot domethënë transmetimi thot fa alqa Mus'ab nafsuhu an saririhi. Po çysh ke çashtu thot i mllëfosun, çashtu çysh ke domethënë që ja kish mbledh bet aty përfaqësuesit të ansarve tha veç ul wa alzaga khaddahu bil wisat wa qala amru Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala ra's al ain. A ka thonë çto Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ka vdek Rasulillahi, kur ka ndodhur kjo Rasulillahi nuk u ngjall. Ka thonë urdhri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mbi kokë mbi sy kuptimin që domethënë nuk menojnë dy herë këtë punë. A ka thonë Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sillnu bot me ansarët, a ka gabu ky me mua? Pa dyshim domethënë që e marr atë çka na ka porositur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ose rasti e Umerit radhiyallahu anhu kur edhe e pranon për musafir njërin i cili ja thotë Allah fetrona tu konën në xhles domethënë me Umerin radhiyallahu anhu, edhe çotë Umeri radhiyallahu anhu për me edukua dhe për me kallëzua venin, e pastaj ky shka e ka shtin te mexhlisi Umerit i thotë khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Thot ja rison fjalën Allah azza wa jall, pranoj çat pjesën e mirë, edhe sillo edhe urdhëro për senet zakonshme të mira, edhe mos janë veshin njerëzve xhahila, thot unë në më shtina ndodhet me ty, me xhles me ty, ama kjo xhahil mos ja merr domethënë për të madhe shka foli, e pastaj thot transmetimi saktësisht Abdullah ibn Abbas, sikur se shënon Imam Buhariu, thot wa kana waqafan inda kitabillahi azza wa jall. Ka thon për Omerin nuk ka pas njëri më të nalt kur u kon fjala për librin e Allahut subhanahu wa taala. Apo do më mnal dyqysh, në mnal vesh me ajet. Allah po thot sillu but, mos janë veshin xhahilave, e çetson Omer radhiyallahu anhu.
Nuk i mundsi më thon shembull ti kish thonë hatri jam që ka me mua me xhlis mos u mirë me këtë njerëz. Jo, veç ja ka arrestuar një se ka njoftën Omerin radhiyallahu anhu ose sigurisht se shënoi Imam Bihaqi në Sunan al-Kubra. Shabi thot Omer radhiyallahu anhu ka marrë një hutbë, edhe mos ja ka kryer teksa ka qenë duke ligjëruar, e ka pasur që është përhap Medinë, një kulturë e keqe, mirë po megjithatë shariati nuk ka që e ka përcaktuar definitiv kornizën. E ka pasur një kulturë përhapur, domethënë me kërku prindrit mehr shumë të shtrenjtë për vajzat e tyre. Edhe vet vajzat me kërku mehr jashtëzakonisht domethënë të shtrenjtë. Edhe pastaj ka kërcënuar, ka thonë kush e te i kalon mehrin, çka kanë pas mehrin gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pjesën tjetër kena me kthy tek thesari, domethënë i shtetit derisa të zbret për hutbës, pastaj afrohet një grua, edhe i thot Omerit radhiyallahu anhu, ja amir al-mu'minin. Kitabullahi ta'ala haqqu an yuttaba aw qawluk. Thot kush është më meritor mu ndjek, fjala e Allahut apo fjala jote? I thot Omer radhiyallahu bel kitabullahi ta'ala, fama dhak, thot sigurisht fjala e Allahut, çka ki? Domethënë ku problemi? Thot nahayta an-nasa anifan an yughalu fi sadaqi an-nisa'i wallahu ta'ala yaqulu fi kitabi. Ti tha ndalove njerëzve me lyp mehr të shtrenjtë, ndërka që Allahu thot wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Nëse dikush i jep mehr në gryes vet një qintar, një qintar është 100 kg tutje. Thot Allah po thot, nëse i jepni gryes mehr një qintar, zguxoni më amor mas talakit. Zguxoni më amor, domethënë mas talakut. Që i bie domethënë Allah nuk po na ndalon më kanë mehri edhe një qintar. A është mehri më i mirë? Jo, a po ndalon Allah? Nuk po ndalon Allah subhanahu wa taala. Pastaj Omer radhiyallahu anhu ka thonë, kullu ahadin afqahu min Umar. Po pikërisht thot këtë njerëz janë më të mëshëm se unë. Bash krejt, po mirë kanë vesh më shumë se sa unë, e pastaj mos e përsërit të tërë tha, u kthyn minber dhe tha inni kuntu nahitukum an tughalu fi sadaqi nisa ala falyaf'al rajulun fi malihi ma badala. Thot unë ju ndalova me pagu mehr të shtrenjtë, si cili le të bëhet të mehri, çysh ti do këtë aty, çysh domethënë e ka domethënë mundsinë. Keni vëmendjen kur flitet për Omerin radhiyallahu anhu, që ka kajt shumë. Kur flitet për Omerin radhiyallahu anhu që ju kanë ushtruar domethënë Kurani dhe Suneti ja kanë prek zemrën. U kanë ndjen se u ka ul ngjoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam deni rastin e kështu me radhë. Keni vëmendjen çyki përjetim i thellë i shpalljes nuk vjen të gjithkush. Kësi ke ideja pse unë skaj kur lexoj Kur'anin ose pse fjalët e Allahut mos ma livritin zemrën, duhet me ta livrit njerëz zemrën një jetë, tani ta livrit tek sa lexon. Me ta livrit domethënë tek jetësimi, pastaj duhet me ta livritën te pjesa domethënë e përjetimit, sikurse e ka transmetuar Said ibn Mansuri me sanad sahih, thot dikush pi selefit thot e kam dëgjuar thot të kajtmën edhe dënesën e Omerit radhiyallahu anhu derinsa kam qenë thot tek safat e fundit në xhami, thot e nisha teksa vikete ajeti kuranor inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah, mërzin teme edhe galet e mia, unë domethënë ja kallzoj edhe janë kohën vetëm Allahut subhanahu wa taala. Keni vëmendje, është e rëndësishme në diçka dhe me këtë po afron në fundit. Pjesa më madhështore për me ndjetë që për një me jetë mallnu Kur'anin e Sunetin, për një me jetë mallnu e shpallin, është me ndjetë që Allahu të drejtu tyje. Është me ndjetë që shpallja ka të bëjë me tyje. Kjo ideja që na i ato fole ta kishin një dikush tjetër, kjo është shumë ide ulët. Nuk është ideja e njerëzve që domethënë e morin seriozisht fjalën e Allahut edhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sikur që është rasti kur ka zbrit ajeti kuranor që mos e ngritni zonën te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai sabia që e ka pasur në zonën e ngritun, sërish Thabit ibn Qaisi, është mshël në shtëpi për mërzijës, se ka thonë ndoshta ka zbrit kjo ajet për mua. Edhe pse ai s'e ka ditë ngjarjen që ka të bëjë me çetërkan. Apo për çfarë shka ka zbrit ajet në surën Hujurat. Mirë po domethënë sikur se shonojmë Buhariu Muslimi pe Anesit, thotë u bë marak densa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka lyp ku është domethënë ky sahabi, edhe kanë kallzuar se çka ka ndodhur, e pastaj thotë shkoni thuni anta lasta min ahli an-nar walakin min ahli al-janna, shko thuj nuk je prizionit të xhenemit, nuk je bimanorëve të xhenemit, mirë po kemi qenë bimanorëve të xhenetit, shkaku i madhnimit të shpalljes së Allahut dhe sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e një pjesë e madhnimit. Një pjesë e madhnimit është tek lidhja e përditshme. Tek lidhja e përditshme, sikur se ka thonë Ebu Musa radhiyallahu anhu, thot inni lastahi an la anzura kulla yawmin fi ahdi rabbi marra. Do të më vjen marrë me ka përcy dita pa e kshyer të paktën një herë domethënë fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Pa e lëshuar një herë syt bile fjalës së Allahut te bareke taala, kështu që këto janë sfidat e përditshme tona për me mat ku jena, edhe me pa ajnat e madhnuara sikur se shembulltyra e parë, e nëse duam me çfarë frytshmëri që kanë pas ata, realisht domethënë formula është e njëjta. Formula është e njëjta deri në ditën e fundit. O sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad.